Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka zhvendosur fokusin e betejës politike te mungesa e kryeministrit Edi Rama në seancat plenare dhe te zhvillimet e fundit rreth aeroportit të Vlorës. Nga foltorja e kuvendit, Berisha ka akuzuar kreun e qeverisë se po shmang përballjen me opozitën, duke fshehur kështu sipas tij sistemin e korrupsionit që ka kapluar vendin. Kreu i ekzekutivit i tmerruar nga vetja e tij nuk guxon të dalë në këtë platformë para qytetarëve dhe deputetëve për krimet e rënda, për problemet madhore që mbajnë autorsinë e tij. Ndërkohë, shqiptarët rrokullisen çdo muaj dhe më shumë në varfëri. Ai fluturon në 2 vite 23 milion euro fluturime me avion taksi. Tani u rikthye prap. Mediat informojnë se në udhëtimin e fundit avioni shkon 300.000 euro. Djegësi i Tiranës 130 milion euro. Ku është? Ku është impjanti për punimin të ujrave të zeza 120 milion dollar kredi japoneze? 100 milion euro tjera të shpenzuara në rrugë. Ku janë? Pasi foli në kuvend, Berisha në një deklaratë për mediat është ndalur te përplasjet për projektin e aeroportit të Vlorës. Ai e ka cilësuar ndërhyrjen e qeverisë si një akt të rëndë që do t'i kushtojë buxhetit të shtetit një dëmshpërblim maramendës, duke ja atribuar përgjegjësinë drejt për drejt Edi Ramës. Mënyra se si po vepron Edi Rama shkon sipas atyre të dhënave që kam në një gjob jo më pak se gjysmë miliardi euro kundër Shqipërisë. Në aeroportin e Vlorës mund të ketë kundërshtira midis ortakëve, por ndërhyrja e shtetit kundër atij që është investitor kryesor përbën një akt të merësisht të rëndë dhe jep atij të drejtën për një dëmshpërblim që mund të shkojë më spaku 500 milion euro. Pse përzihet Edi Rama? Se është aksioner. Është kontrata, unë ja u kam thënë, ja u kam denoncuar disa herë. Ku është çështja tani? Çështja është tek 130 milion euro të kontratës. Sipas kontratës të pashembullt, qeveria shqiptare i paguën kompanisë çdo vit për 13 vite 10 milion euro biletat munguara. Tani o burra duhet përzam këte që të marrim 10 milionë në vit. Po Edi Rama me akte që ka krye dhe me rrëmbimin që i bën sipas dokumentave pronarit de facto të punimeve, autorit punimeve, merr përsipër një gjob në të rëndën që ka marrë shteti shqiptar gjerësot. Berisha paralajmëroi se opozita do të vazhdojë të kërkojë llogari për çdo projekt infrastrukturor, duke theksuar se incineratorët dhe investimet e papërfunduara janë prova e një sistemi që sipas tij po mbron vjedhjet përmes abuzimit me pushtetin.